Në galerin kombëtare Hamami Daud Pashës u hap ekspozita retrospektive e piktorit Adem Kastrati. Ai takon gjeneratës së parë të piktorëve pas luftës së dytë botërore. Kastrati është një nga piktorët më të rëndësishëm shqiptar, i cili me veprat e tij ka lënë gjurmë për një kohë të kaluar, e cila nuk do të përsëritet më asnjëherë. Njëkohësisht, ai u hapi rrugën gjeneratave të reja të artistëve, të cilët nëpërmjet veprave të tij do të mund të mësojnë dhe ta zbulojnë traditën e popujve të krahinave tona. Ndodhem në një nga ngjarjet më të rëndësishme artistiko-kulturore të vitit. Muret e galerisë kombëtare, më saktësisht Hamami Daud Pashës, është mveshur me krye veprat e të madhit piktorit Adem Kastrati. Sot përjetësohet kujtimi i tij për hir të ditëlindjes së tij, por edhe për 70 vjetorin e galerisë kombëtare. Këtë vit po organizohet një sër ngjarjesh, siç është edhe kjo ekspozitë sonte. Për rëndësinë e ekspozitës flasin edhe numri i mysafirëve të cilët kanë ardhur, si figura politike, nga kultura, po ashtu edhe artistë të ndryshëm. Djali Adem Kastratit tha se kjo ka qenë një nga dëshirat më të mëdha të atit. Ai tha se me dashuri të madhe ruan rreth 150 piktura të babait, me çka ndoshta një ditë do të hapë edhe një muze të përhershëm nga ato. Po është vërtetë se është një ndjenjë e veçantë, pasi që thjesht do ta them këtë se babai im Adem Kastrati ka ndruar pra në këtë objekt donjëherë që të ketë ekspozit, pra dhe arritëm qëllimit. E ofër 150 vepra, do me thënë, i kam unë për momentin dhe synimi im është pra që do një ditë të arshme në Shkup të hapet galeria ose muzeu i përhershëm e veprat Adem Kastratit. Kastrati është bërë artist i famshëm me teknikën e tij specifike të pikturimit, me një qasje origjinale dhe të veçantë. Mënyra e tij e pikturimit paraqet një lidhje me fëmirinë e tij. Detyra e tij ishte përkujdesja për dhend në fshatin e tij të lindjes. Në këtë mënyrë, i rrethuar me kafshë shtëpiake, natyrën e mbushur me paqe dhe gjelbrim, i lindje dhe dëshira që të luajë me të. I vetëm dhe me shok luante me baltë, degë dhe pemë. Kjo baltë e ka nxitur aq shumë, pasi nga ajo ka arritur të bëj figura me ngjyra të ndryshme, duke u dhënë formë anë të degëve dhe duke i lënë më pas që të thahen. Më pas i ngjyroste me furçë, të cilën e ka bërë vetë nga bishti i kalit. Pikturat e Adem Kastratit janë njerëz burra të ashpër e tejë të vëmendshëm në valle e punë dhe njerëz gra tejë lirike në valle e këngë dhe shumë besnike të sinqerta në punët e shtëpisë e të familjes. Profesori Avzi Mustafa thotë se Kastrati është një piktor ndërkombëtar. Në pikturat e tij ai ka prezantuar jetën e popullit ku ka jetuar dhe secila pikturë është sfidë më vete, thotë profesori. E veçanta e pikturave janë ngjyrat autoktone, të cilat i ka përpunuar nga dheu, në të cilat ai vetë ka jetuar, shton Mustafa. Gjithashtu është shumë e rëndësishme se teknika e përpunimit të ngjyrave është autoktone, cili vetë autori i ka përpunuar nga dheu në të cilin ai ka jetuar. Çdo pikturë është një sfidë më vete dhe kjo që ne këtu e shohim në mënyrë vizuele për ta kuptuar nuk është shumë e rëndë për arsye se çdo gjë që është e mundishme, që është e mirë, që është për ta lavdruar ai e nxjerr në patë. Fjalën e mori edhe ministri i ri i kulturës Asaf Ademi. Emri Adem Kastrati ose emri i shkupianit tipik që 40 vjet i kaloi duke pikturuar mallin dhe dashurinë në këtë qytet. Andaj mendoj se ne të gjithë e në veçanti artistët ja kanë pas borç piktorit këtë ekspozit dhe këtë monografi, duke bërë kështu një falënderim për veprën që ai na e fali. Emri Adem Kastrati zë një vend meritor mes artistëve figurativ të cilët kanë jetuar dhe kryuar vepra në Jugosllavi. Kastrati është një prej doajenëve mes piktorëve shqiptarë e Maqedonisë, shteti ku ka jetuar dhe krijuar për më tepër se 40 vjet. Pikturat e Adem Kastratit janë ditari i tij.